Nga një gusht i Partia Demokratike e rithemelimit nga burgarën për kreun e rritë të forumit rinor, në fshatën e cila pritet e zjas deri më 30 shtator, janë përfshirë 6 kandidat, Alesia Bëdhiu, Arnold Kariqi, Artjom Bajramaj, Barbara Doda, Besar Gjaferi dhe Mariglen Doqi. Gara për kreun e FRPD-s ua pas doreqjes e Belind Kliqit vitin e kaluar, pas përplasjeve me kryetarin atëhershëm të PD-s, Lulzim Bashën, për shkak të përfundimit të mandatit të tij. Por cili do të jetë fokusi kryesor për kandidatin Mariglen Doqi, në rast se do të jetë ai i besuari të rinjve për të drejtuar forumin? Ne po kryejmë një program, në bërthamen e tij është konservatorizmi, në bërthamen e tij është ruetja e kontributeve dhe meritokracia. Kam krijuar atë që quhet CV-ja e antarit. Çfarë është CV-ja e antarit? CV-ja e antarit është një certifikat, mund të themi, e cila do të jetë në dispozicion të çdo antari të forumit rinor, ku do të shënon të gjitha kontributet, do të shënon të gjitha pjesëmarrjet e tij në aktivitetet e forumit rinor. Si risi në këtë gardë të rejat Barbara Doda dhe Alesia Bëdhiu e konsiderojnë prioritet qasjen që duhet e ketë ky forum ndaj PD-s. Do ishim shumë cinik nëse kemi kërkuar gjithë këto muaj ndryshimin e leadershipit PD-s, pa kërkuar një ndryshim edhe në forumin që na përfaqëson ne trimve. E vetmja mënyrë për të dhënë shpresë rinisë është ndryshimi, dhe ndryshimi duhet të jetë rrënjësor. Forumi rinor i Partisë Demokratike nga kjo gardë do dalim më i bashkuar se kurrë, me ide të qarta, me ide të pastra për të dhënë demokratëve lavdin cilën e humbën 9 vite në ndritimin e Lulzim Bashës. I ardhur nga qyteti Durrësit, Artjom Bajramaj prezanton pikat kryesore me të cilat kërkon mbështetjen e të rinjve. Se ne arrim të krijojmë një sistem meritokracie brenda nesh, atëherë pra të vlerësohet ai që punon dhe mos vlerësohet dikush që fal konjunkturave arrin që të mbari pozicionet ndryshme brenda kësaj force politike. Vetëm në këtë lloj formatin, duke vënë njerëzit e aftë në vendet e dhura, do arrim që të maksimizojmë rendimentin e kësaj force politike. Ndryshe nga kandidatët e tjerë, Besar Gjaferi zgjedhet e 2025-s i cilëson si objektiv kryesor për të rinjtë e FRPD-s. Është një vit që me të vërtetë Shqipëria do jetë në rrezik, dhe nëse çdo kush që mendon se mund të kontribuojë në mënyra të ndryshme, patjetër duhet të jetë pjesë e kësaj gare, sepse rinia do jetë ajo që do ribrendoj PD-n, që do jetë motori i ndryshimit, po në të njëjtën kohë dhe i alternativës konkrete që qytetarët shqiptar do marrin 2025-ën. Drejtuesi i forumit rinor do të zgjidhet në fillim të muajit tetor, ndërsa pritet që i gjithë procesi i zgjedhjeve të shtrihet në të gjitha strukturat vendore. Të gjithë kandidatët e tjerë për sa kohë do të bëjmë një fushatë pastër, një fushatë model pa kontestime të garës, pasur me njëri tjetrit, një gardë pasër, nuk do të arrim të krijojmë përçarje mes demokratëve.